me gojë, kujdes me shtypje. Goja të Jo, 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 pra, jo. Analizon goja, vllai. Gojë ta përdor ai shumë, po më gjë. Se pse një fjalë banale. Ai pranë ai pranë bën me nga vetëm. Pishinë është. Jam pishinë, mo, atje më krejt, andaj na. A lejohet? Po ço kanë me na bë, mo? Jo, jo, s'po jam. jam- Jo, se është pronë e shtëpisë, pra që janë ato dëmtimet e shtëpisë për këtë. Po i paguaj më borxhi e kena të kalojnë emër të se i kam se i kam 100 se po shkoj 103. Çfarë do me po ti, çfarë do me po? E dyshek me. Ja hedhim. O vllai paguaj mos është problem. Valla vetëm lagje. Ja. Pse? Po dyshek më këtë thënë. Lagje më dyshek. Po më mirë me lag, është për të shkuar. Jo, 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 një sekond, me ja lag, jo, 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 me ja lag ndodh kjo tjetra. Shtrihen ke i krevati gocave, për shembull, ja zejn. Po. Edhe i bie nuk të zejn gjatë. Jo, po zën gocat. Një sekond. Jo, jo, po një sekond. Një sekond pra tash, sepse i bie ndodhi dhe ajo në kurrizin ton. Duhet me menu çik më të bukur. Ose ja heq fare. Unë po them mos më hedh, por mos më hedh lagja. Ja hedhim pishinë, ja lëm pishinë. Ja lëm mend. Po, a kupton? Po pse ashtu s'do shkoj ke gocat e i prapë? Po, është më ndryshe. Po pra, po s'ka lidhje, po vlla. Ishim këtë çështje, por mos më i hedh, më mirë lagja. Ja pishinë. Atë lën këtu. Ja, jo, lagja më na kovujti. Ë? Po jo, ja fus të dushit, ja fus të dushit, mor. Po mirë. Jo, më, ja fus të dushit, mor, ja la dushin hop. Le të mendojmë. Unë s'do bëj lojën aty nëse bim bim për aty. Po me një kovë me Ata s'kan çfarë bëjnë këtë gjë të bëjnë. Po vlla, aq din me lujt ata. Jo, një kovë me ujë pishine për shembull. Unë kam lojën time, ç'tu unë tani. Ai do me lujt me kështu gjëra, të vazhdoj. Jo, po kjo mirë, po fillon të të ka i kovë. Po po, po jemi shumë të mërshëm ne për kështu gjëra. Ule, ule, ule. Për kështu gjëra.